Ka dhunti të panumërta që Zoti u ka dhënë njerëzve. Më e madhja prej tyre është dhuntia për të qenë i vetëdijshëm për ekzistencën e këtyre dhuntive. O njerëz, Allahu ju thot: urdhëroni për mirë dhe ndaluni nga e keqja përpara se të vijë një kohë kur të më luteni e t'ju mos përgjigjem, të më kërkoni ndihmë e të mos ju ndihmoj, të më kërkoni e të mos ju jap. Vështirësitë më të mëdha mund të kapërcehen me një buzëqeshje. Mos harroni se shumë fytyra të pikulluara janë kthyer në fytyra të qeshura e fatlume. Ndaj gëzohuni me jetën, sa ajo është e bukur, dhe mundohuni të stolisni çdo çast të saj. Adheu së shpyll, por kopësht. Për të mbushur dhe rregulluar atë, ka nevojë për përgatitjen e luleve dhe të fidanëve trupor. Padia është si një perçë e lëshuar mbi fytyrën e materjes. Fatkeqësitë që nuk mundet të largojnë këtë perçë nga fytyra, kurrë nuk mund të njohin të vërtetat e larta të gjithësisë. Padia më e madhe është të mos njohësh Zotin, edhe kur kjo bashkohet me egoizëm, kthehet në një lloj marrëzie të pamjekueshme. Mosha është vetëm një periudhë kohore, gjatë së cilës njeriu ka qenë i lidhur me Zotin. Vetëm orët e kësaj kohe janë orët e jetës së tij. Punët e mira, devotshmëria dhe adhurimi i shtojnë këtë orë dhe shuma e tyre përbën moshën e vërtetë. Për shkak të rrotullimit të tokës dhe të lindjes së diellit në meridian një pas një, në tokë nuk ka çast që të mos thirret ezan. O Zot, ç'libër i lartë është ky? Mendja se nxë kuptimin e tij. Ata që lartësinë hyjnore ja mohojnë, ta bëjnë një si ai, ta provojnë. Profeti, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të, ka thënë: nuk është prej nesh ai që nuk është i dhëmbur ndaj të vegjëlve tan dhe nuk i respekton të moshuarit tan. Profeti, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të, ka thënë: hapen dyert e xhenetit ditën e hënë dhe ditën e ite, dhe falet çdo njeri që si ka bërë shirk asgjë Zotit, përveç atij që ka pasur armiqësi me vëllain e vet, dhe thuhet: vonojini këta të dy derisa të pajtohen. Vonoi këta të dy derisa të pajtohen. Vonojini këta të dy derisa të pajtohen.
Zoti madh, të qofsha fal. Fal një mendim të lartë dhe një gjuhë të zjarrt. Të them bukurinë tënde, që mbretëron në çdo vend. Të flas si bilbili i prillit, që ka zjarr prej trëndafilit. Sytë e zemrës shelmi mirë, të njoh çka ndër hapësirë. Kujdes nga mëkatet dhe ligësitë, sepse ato e zbejnë kujtesën më shumë se gjithçka tjetër. Ndërsa vënia në zbatimin e diturisë është shtim diturie, sepse kush vepron sipas asaj që di, Zoti do të mësoj atë që nuk i di. Ja si e përshkruan profetin paqja dhe bekimi i Allahut të qoftë mbi të bashkëshortja e tij, Hatixha. Nuk kam parë njeri më besnik, më të sinqert dhe më punëtor se Muhamedi. Pikërisht, për këto cilësi po vuajnë njerëzit sot, për besnikëri, sinqeritet dhe vullnet për punë. Nëse mbështetesh te kjo botë dhe e nesërme ja të shqetëson, nëse je shumë lakmitar dhe zemra jote pushtet kërkon, dije se urtësinë e ke për zën. Je ëmbël kur jeta hidhërohet, je i kënaqur kur bota zemërohet. Nëse misia mes teje dhe Zotit është e lulëzuar, s'prish punë, pse ajo e botës është e rënuar. Me dashurinë e Zotit çdo gjë lehtësohet, pasi çdo gjë mbi dhe do të bëhet. Jurti i rahur me uthu dhe vaj, mendohet përpara, e hap gojën pastaj. Pa qenë thelluar, mos nxirrni ju zë, thoni të mirën, a pse vonë s'ka gjë. Optimisti qesh për të harruar, kurse pesimisti harron të qesh. Pesimisti sheh vështirësi në çdo mundësi, ndërsa optimisti sheh mundësi në çdo vështirësi. E kush do ta shpjegoj ty se ç'është dita e gjykimit? Edhe një herë, kush do ta shpjegoj ty se ç'është dita e gjykimit? Ajo është dita kur askush nuk do të ketë fuqi për të bërë gjë për ndonjë tjetër, edhe kur pushteti do të jetë vetëm i Allahut. Në të vërtetë, fet gjithmonë janë thumbuar nga ata njerëz që nuk i kanë kuptuar ato, dhe janë po këta njerëz që të huajsojnë veten nga jeta në emër të fesë. Aktualisht, ata kanë sukses vetëm në tuajsimin e njeriut nga feja. Rruga drejt fatit fillon duke gjetur lidhjen mes karakteristikave të njeriut dhe natyrës së gjithësisë.
Pasi të sigurohet kjo lidhje, atëherë të gjitha dyert e mirëqenies do të jenë të hapura. Është në varësi të individëve dhe të bashkësive që të bashkëpunojnë me qëllim që të sigurojnë këtë lidhje thelbësore.